Ia de ce îngeată. Ce ești? Ju jeni do më thënë zoti Kasolles. Ky është i zoti Kasolles, që më mbajti sonte. Faleminderit, faleminderit. Njëri nga këta burrat që takova rrugës, më tha të kam parë televizor ta. Edhe filloi kërkonte në mendje ku të kam parë, ku të kam parë, kam parë. Kur ke qenë Delvin, tha, okay, ke takuar sa njerëz. Edhe pastaj pasi u njohëm, tha, po hajde tha të flosh te mua. Hajde të flosh te mua. I tha, "Shi jam për rrugë, të kisha fjetur mërëm, hajde de." Po mërëm, tha, "S't kemi takuar, tha, ç'ti bim?" Për një shkarp të shtrëmër, prishet i tërë soroj. Kështu i thonë, eh? Edhe më ftuan pak të më thanë, hajde për kafea, për të ngrëna, për kështu, edhe u thash, jo, faleminderit si do qoftë, sepse kemi rrugë. Ja, kjo rruga këtu, është rruga që ndahej. Andej, ikën për në fshatin Glav, që ishim ne, kurse këte ishim nga erdhëm ne dje, që ishte gjitha i vëndi atje. Edhe unisëm për sëri tani, më thaj burri që berat ti është 25 km, që i thonë, po ti kësh me 4 km në orë, i thonë 11 orë, që i thonë, në qofë se ndalon 4 herë me na gjusëmore edhe 2 orë tjera 13 orë, që i thonë ora 10 tani, edhe 13:23. Në orën 11 natës, qofë eci dhe vetëm eci, jemi në Berat, sot. Po 11 orë janë shumë. Në qofë se nuk i bidot, do i bëj 6 orë gjusëm sot, e 6 orë gjusëm nesër. Ose, 4 orë pa qerek sot, aq nesër, e aq pas nesër e për 3 ditë, jemi në Berat. Të shohëm rrugë kemi plot. Fshati Radhës është fshati Tërpan. Atje, ka mundësi të ketë dyqan, po ka mundësi dhe të mos ketë dyqan. Ngelet vetëm ta shikojmë drejt për drejt me syrin tonë.